shembulli bukur. Një tjetër specifik që do ta quanim si qëllim të dërgimit të profetëve është edhe që ata të bëhen një shembull i bukur për bashkësinë e tyre. Në Kur'an, Allahu thotë: "Ishin ata që Allahu i vuri në rrugë të drejtë, prandaj dhe ti përshtatju atyre." Duhet të na vënë në mendime fakti që edhe vetë profeti ton, pasi i përmendën profetët e kaluar emër për emër, i thuhet që të ecë në rrugën e tyre. Edhe neve kështu na bën Zë Kur'ani. I dërguari Allahut është një shembull i bukur për ata që shpresojnë shpërblimin e Allahut në ditën e ringjalljes, për ata që e përmendin shpesh Allahun. Profetët janë për ne prijes dhe imam, ashtu siç i shkojmë pas imamit në falje, po ashtu veprojmë në përputhje me shembullin e profetit dhe në çdo fragment të jetës, sepse për ne jetën e vërtet ai dhe profetët e tjerë kanë përfaqësuar. Ata që e patën përjetuar periudhën e parë të Islamit e patën ndjekur profetin milimetër për milimetër, prandaj dhe ata si edhe pastërsit e tyre patën patur fatin të cilësohen si më poshtë nga profeti dy botëve. Profeti urdhëron e thotë: "Do të vijë një kohë që një grup njerëzish do të luftojnë dhe atyre do të bëhet kjo pyetje: A ka midis jush që ta kenë parë të dërguarin e Allahut? Po, do të përgjigjen dhe pas kësaj atyre do të bjerë në pjesë fitoria." Pastaj një grup tjetër njerëzish do të luftojnë dhe gjithashtu atyre do të bëhet pyetja: "A ka midis jush që ta kenë parë pasuesin e të dërguarit të Allahut?" Po, do të thonë, edhe atyre do të bjerë në pjesë fitoria. Pastaj, përsëri një pjesë njerëzish do të shkojnë në luftë dhe do të pyeten: "A ka midis jush që të jetë shok me ata që i kanë parë pasuesit e të dërguarit të Allahut?" Po, do të përgjigjen dhe ata. Pastaj, atyre do të hapen portat e kalave dhe do të bjerë në pjesë fitoria. Në një hadith porosit të tijen, profeti ynë urdhëron: "Më të dobishmit e njerëzve janë ata që kanë jetuar të njëjtën kohë me mua, pastaj pasardhësit e tyre dhe më pas, pasardhësit e këtyre të fundit." Me këtë, ai kërkon të theksoj vlerën dhe virtytin e periudhave të afërta me periudhën e tij, sepse njerëzit që patën jetuar në ato periudha janë sjellë shumë të ndjeshëm e të kujdesshëm për të përngjarë të dërguarit të Allahut në jetë, në ndjenja, në mendime. Në të vërtetë, dëshira për të ngjarë atë njeriu që Allahu kishte zgjedhur si model, si shembull, duhet të përbënte një qëllim dhe ashtu ndodhi. Por sahabet, pasuesit e profetit, tabinët, pasardhësit e pasuesit dhe tebej tabinët, pasardhësit e këtyre të fundit, të gjithë këta kanë qenë më të ndjeshmit në këtë çështje. Dhe në këtë aspekt, ata janë më të dobishëm se njerëzit që kanë jetuar në shekujt e tjerë. Hazreti Mesiu thotë: "Flamurët ndodhen në duart e shenjtorëve." Me këto fjalë ai aludonte për bashkësinë e profetit ton, dhe ky ishte një vlerësim i madh. Në një porositi tjetër i dërguari Allahut thotë: "Dietarët e umetit tim janë si profetët e të binjve të Izraelit." Po, në përngjësi me profetin, ata ishin afruar një nivelit të tilë, pak pas të cilit filonin kufin të profetsis. Ja njëri prej këtyre, Omeri është shembulli më i goditur. A i e pati e pranuar plotësisht profetin si një prinjës dhe udhëzues për vete dhe gjithjetën ja pati përngjësuar ati. Ishte një riu i pashoq, trajta jetesës të cilit i përngjante plotësisht asaj të profetit. Me gjithse që në hapur katë më katë dyër të Romës e të Bizantit, me gjithse popujt dhe sundimtarët pranonin të bëshin sklever, në jetesën e ti nuk patë ndodhur asë ndryshimi më i vogël. Jeruzalemi në kohën e ti ishte triumfuar, e Jeruzalem sot i mërzitur, i brëngosur e i robruar, njolla zez në balin e botës islame. Me gjithse ishte realizuar praktikisht pushteti ushtarak, priftërin dhe ngulmonin të mos i jepnin çelësat e qyteti duke thënë: "Nuk i japim sepse nuk e shohim midis jush atë fytyrë që duhet i marrë çelësat e qytetit." Kur situata i njoftohet kalifit Omer, ai niset për udhë. Me që nuk ishte deve të vetën, merë hua një deve nga prona e familjes profetike dhe duke u shkëmbyer rregullisht me shërbëtorin, shkoi në Jeruzalem. Por ironi të fatit, kur do të hynin në qytet, rradha për të hipur në deve takon shërbëtorit. Pavarësisht nga këmbgulja e shërbëtorit, kalifi zbaton rradhën. E hip këtë të fundit në deve, merë kapistrën në dorë dhe ashtu hynë në qytet. Ata që e shohin këtë pamje, shkrinë në çasti qeriu dhe thonë: "Ja, ky është njeriu që përmendet në libra tanë," dhe ja dorëzojnë çelësat e qytetit. Ai Omer i madh shtrihej i sëmur nga plagët e hanxharit të një iranasi adhurues të zjarrit, e nxirrte çdo gjë që hante e pinte. Zbënte zë, e rrinte indiferent ndaj zërave. Kur shërbëtori vinte për ta pyetur nëse donte të hante atë pinte gjë, ose nuk i jepte përgjigje, ose i përgjigjej negativisht vetëm me vështrim, kurse kur e lajmëronte me fjalët: "O emiri i muslimanëve, është kohë namazit," i përgjigjej në çast: "Ja, po ngrihem." Kush e lë namazin, s'ka pjesë nga Islami. Dhe ashtu me plak të përgjakura, ngrihej e falej.
vepronte kështu sepse kështu kishte parë te i dërguari Allahut. Do t'i përshtatej atij, do të vepronte si ai, do t'i përngjante atij dhe kështu do të bëhej shembull për pasardhësit. Por njëri prej qëllimeve të dërgimit të profetëve ishte që ata t'i bëheshin shembull bashkësisë së tyre. Sigurimi drejt peshimit, bota mshim. Profetët kanë ardhur për të realizuar drejt peshimin bota mshim. Me drejt peshimin e sjellë prej tyre do të shpëtonte njeriu nga qëndrimet ekstremiste të indiferencës dhe teprimit dhe do të gjente kahjen e duhur, po as tërheqje në përmanastire duke braktisur çdo gjë të kësaj bote siç bëjnë priftërinë dhe murgjit, as dhe shtënje me gjithçka duke u bërë sklav i saj, por gjetje udhës së mesme, një jetesë e tillë që në vetvete është një merit që mund të shtrihet në dorë vetëm në ndriçimin e revelacioneve hyjnore. Sa përmendjen dhe ndërgjegjen, me këto nuk mund të arrihet një drejt peshimi i tillë, veçanërisht me shkencat abstrakte nuk mund të ngjitet njeriu në një nivel të tillë. Kurani e karakterizon kështu këtë drejt peshim, dhe me ato që të ka thënë Allahu, kërko të fitosh botën tjetër, pa lënë mangut atë që të takon nga kjo botë, dhe bëj mirë, ashtu siç të ka bërë mirë Allahu ty, e mos syno për të këqijat, se Allahu nuk i do ato që shkaktojnë të këqijet çrregullime në tokë. Në njërën anë të peshore së këtij drejt peshimi hyjnor, ndodhet e vërteta. Me të mirat që të dha Zoti, trego, udhëzo. Kurse në tjetrën anë ndodhet ajeti, atë ditë do të pyeteni për të gjitha të mirat e kësaj bote, me shprehjen e tij paralajmëruese. Ja, brenda këtyre kritereve do të ruhet drejt peshimi. Hazreti Ebu Bekri e pati shpenzuar tër pasurin për Allahun, sepse besnikria këtë e kërkonte. Në kohën e hilafetit të tij, një ditë i patën dhënë një gotë me ujë të ftohtë. E pati pirë dhe pastaj papritmas pati nisur të qante me ngashërim, ai sa i kishte bërë dhe të tjerët të qanin. Pastaj e patën pyetur për shkakun dhe u qe përgjigjur kështu. Një ditë, kur isha bashkë me të dërguarin e Allahut, më duk sikur shtynte diçka me duar, sikur të donte t'i thoshte: "Largohu prej meje, qëndro larg meje." E pyeta: "O i dërguari i Allahut, diçka po largon me duar, po unë nuk po shoh gjë." Dhe ai urdhëroi e tha: "Përballë mu shumbullue bota me tër shkëlqimin e saj, duke më kërkuar që ta pranoja, kurse unë i thash të qëndronte larg meje, duke u tërhequr tutje në një breg, po më thoshte: "Edhe nëse ti shpëton prej meje, të betohem se ata që do të vinë pas teje nuk do të munden të shpëtojnë nga dora ime." Edhe unë qava se mu duk sikur bota më bëri për vete me këtë gotë ujë të ftohtë. Po, ai dhe të tjerët si ai, megjithëse i kishin mundësi të bënin një jetë të qetë të begat, patën jetuar vazhdimisht një jetë të matur, sepse ashtu kishte jetuar shembulli i tyre, ai shembulli i përgjithshëm, ai udhëzues i përsosur.